NATO-s dhe Rusis, fakti që kaluan 2 vjet luft, jo. Rusi, Ukrainë, aleatët perëndimor të Ukrainës duken të lodhur me problemet e brendshme që kanë, ato problemet e bashkimit evropian që për cilat foli Nure Lari. Shiko, me që ta nisim ke kjo e fundit, sepse u prekën shumë tema. Në radhë parë, bashkimi evropian nuk do ketë ato problemet që thot Adri, sepse nuk do ketë përmbysje. Zjetë ta shojmë të, ku e dini ju? Sondazhet flasin qartë. Po mirë, po. Partia Popullore Evropiane se duket sikur kemi lopin e vërtetës. Numrat janë numra. Zgjedhja janë ato. Numrat janë ato çik Partia Popullore Evropiane vetë. Po atje do dalim edhe konservatorë. Partia Popullore Evropiane do vazhdoj të mbaj shumicën me një rënje të lehtë. Konservatorët Evropian do kenë një ngritje të theksuar, por në kurisë të majtës, pra ka edhe një shans që mund dalin, ECR mund dalë ku zoti Mediu Partia Republikane është antare, ndërkohë që PD është antare PPS, mund dalin edhe dytët për të kaluar socialistët. Po në fund fare koalicioni qoftë PPE dhe socialist, siç është sot, apo një koalicion tjetër vazhdon të qëndron. Pra vendi do të heqë dorë nga socialistët. Prandaj ose me ECR-n, pra von der Leyen do vazhdoj të jetë kryekomisioneri në këtë rast, duke qenë që samiti Kongresi i PPS e zgjodhi kandidatin. Po, do ketë rritje të forcave që kanë mbështetje ruse, siç është Le Pen në Francë, apo AFD-ja që ka një rritje të frikshme sot që flasim në Gjermani, pa tjetër që po, por që të përmbysi, sidomos Parlamentin Europian, në mënyrë absolute, absolute jo. Me gjitha të, dhe kur ka të tila, prap, linja e përëndimit është shumë e fort. Dhe ju kujtoj këtu rastin e andarsimit tashmë të Suedis në NATO. Ishte blokimi deri diku nga Turqia, por që kaloi shumë shpejt, dhe blokimi i fundit që u bën nga ratifikimin parlamentin hungares. Sepse Orbani, pak nga Europa, shihet si një aliat, në thonjën sa le themi, i Putinit, por u detyrua në fund fare që të aprovonte antarësimin e Suedis në NATO. Kështu që në Europë nuk ka probleme. Problemi është se sa e gatshme dhe sa e shpejt do jetë Europa në ndima. Pra fondet sa se i lëvron për Ukrajinën, dhe vërtet që ka një lodhje dhe nuk ka armatime dhe prandaj ato raporte që përmend mentori, sepse nuk ka fonde. Sot në Senatin Amerikan vazhdon diskutohet akoma, do e japim ndihmën për Ukrainën apo jo? Ka përshtypje për këtë arsye. Një arsye tjetër që mendohet që Ukraina mund të bjerë është edhe fakti se armatimet, lodhja dhe gjithçka. Tani dihet që e tha edhe Beqa, Rusia është në ofensiv. Në ofensiv dhe ka raporte shumë të mëdha. Tani, a do nëse Ukraina bie dhe NATO futet në konflikt me Rusinë, cila është ardhme e kësaj bote që njohim? Nuk do jetë më ajo që njohim. Po pse duhet të supozojmë që NATO do hyjë në konflikt nëse bie Ukraina? Po NATO këtë, se nuk e themi ne. Po duhet ta marrë në pyetjen, ka drejtë. Pyetja e madhe është, ishte generali NATO si e ka luajtur? Okej, të mbaroj gjerdhe dhe dua vetëm pak fjalë. Edhe një nga gjërat kryesore të reagimit të parë të aleatëve, të perëndimit, Bashkimit Evropian, për mendimin tim, fati mirë që në këtë rast një avantazhi Brexitit, që Anglia ishte vetë dhe reagimi i anglezëve dhe amerikanëve në ditët e para të luftës. Në nëse nuk do kishte qenë ky reagim i perëndimit, dhe ai lloj reagimi i popullit të Ukrainës, sepse askush nuk e mendonte që do i bënte ball aq fort, okay. Ajo që thot zoti Mediu, jo, sepse kjo është rëndësishme. Kemi kohë për të kthyer aq lart, aq gjatë në detaje. Po është, sepse ka lidhje me Ballkanin. Sot do kishte dy vatra në Ballkan, në Republika Srpska dhe Serbi Kosovë. Por ishte ky reagim që e mbajti. A do ketë, por çfarë ndodhi? Në këtë reagim, NATO ishte shumë e kujdesshme që mos ta shifte dhe mos ta jepte mundësinë Putin ta përkufizonte si konflikt me NATO-n. Kështu që ke pyetja që bënë ju nëse Ukraina bie ka dy fjalë kyçe. E para është nëse. Pra if thonin të gjithë. Po nëse ndryshe do kishin folur, do hyrë në luftë apo jo? Dhe e dyta është çfarë do thotë bie? Pra bie e pushton të gjithë Ukrainën apo bie dhe mban ato territori që ka sot? Fatkeqësisht drejt kësaj duket sikur do shkoj. A është rënia ajo? Jo, sepse nuk mund të thotë perëndimi që ra Ukraina se mori dy mori pjesën në ndihmë dorësh. Jo, perëndimi mund të mos thotë çfarë thotë Putini çështja. Jo, Putini kjo është sukses dhe fitore për Putinin, por kjo nuk të çon luftën frontale. Nuk të çon. NATO Rusi. Po mirë, çfarë është kushtecimi NATO? Çfarë është kushtecimi Pentagonit atëherë? Gatishmëria është gjithmonë e rëndësishme. Jo, atë nëse Ukraina bie ne hym në luftë me Rusin thotë. Po pra, nëse Ukraina bie, por duhet parë se çfarë është dakordësia e rënies Ukrainës për çfarë. Po mirë, bie dakord pastaj se çfarë është kjo, po e gjeni apo deshet ju po. Është mënyra më e sigurt për çmangur para dalulu. Na qetësojni ose shqetësojni njerëzit në këtë kuptim. Shikoj, nuk besoj që të ketë luftë. Luftë ka nëse Kina, nëse Kina sulmon Tajvanin. Atëherë është fillimi zyrtar i luftës tretë botërore dhe ky është problemi kryesor i Shtetit Bashkuar të Amerikës i NATO-s. Nuk është Ukraina. Kina e Tajvanit. Kina e Tajvanit.
Tem tjetër, po. Tem për një emision tjetër, po. Ne kemi pas një konferencë sigurie në shtator të vitit. Të lutam që duhet ta mbyll, po. Po, qendra për siguri, euroatlantike për siguri. Ish shefi i CIA-s për operacionet në Europë ishte folsi kryesor. Dhe dikush nga pranimishtin i bëri këtë pyetje, a do përdori Putini armë bërthamore? Një njerëz që e ka njohur dhe ka punuar për Rusinë dhe ka mbajtur luftën e ftohtë për mbi 25 vjet. Dhe përgjigjja e tij ishte e rëndë dhe ishte po. Por çfarë do thotë? Kur flasim për armë bërthamore, se gjithë kemi parasysh pamjen e Hiroshimës dhe Nagasakit. Jo, armë bërthamore taktike. Taktike. Pra me rreze të vogla. Dhe prim. Pra, dhe kur flasim për armë bërthamore, nuk do të kemi parasysh ato kërkuesit më të madhe.